parë në datë 24 shtator kundër së Çipirit, që kemi ardhur, janë 3 kurora, është Alili me Lumen, Arditi, ja kontakt, ja kanë ndihmuar me një skuadër fantastike që e ka ribërë kusën nga e parë, si gjysma kishte batuar komplet. Këtu në të djatë të takojmë arkitektet që kanë punuar me shpinë, kemi super skuadër gocash. Yes. Yeah. Kanë bërë një punë shkëlqyrëse me qenë shtëpia tyre. E rindin me emergjencat edhe Fationi që ndjek zonën si deleguar. Halili është i zoti i shtëpisë. Si kam? Mirë. Faleminderit. Xhavën e njeh. Faleminderit. Lumja është nona e madhe e shtëpisë. Dy djemt. Dy nusët. Çuni Giants. Edhe ëngjët e Veckit. Ku jeni ju? Po janë mbretit e shtëpisë. Ha? Si jemi? Sa vjeqe? 4, po ti sa vjeqe? Tërgoj që kësi e kemi të gjë kërëmisit. Steve. Ja, tërgoj është ti? Po, kemi dhe qesën. Hajde. Po mëma do ta hapëm. Bashkë me të gjithë. Kryetar, djali madhë është dhe imami i xhamisë poshtë. Edhe do shfajsohet se sot është dhe xhuma. Kjo i do vashkoj drejtoj lutjen e lori me mëma. Mirë, që ti bëjmë gjitha punët, po s'kele punë babo. Një ke punë të Allahut, në ena Lego, punë të tjera. Punë të Robit. Hajde. Hajde, takë sojnë. Me djathëm, me djathëm. Pa, në do të marë të jemë tapë. Falemderit. I veni dorën që gjeri, të rëgojën e që kështë një një një. Sa bukur. Po me fëtu në këte njërë, pas të e shumë gjithë dhëmë. Po që e ka bukur shpia, ha? Ma e mirë sa e të kishë. Po bre. Hajde. Mirë se. Shumë bukur. Shumë shumë kontë. E shumë, shumë shumë falemderit. Ose ulemi 5 minuta, pas të e shumë gjithë shpia. Shumë bukur. Olin, hajde mëma. Hajde. Hajde mërë figur, hajde. Mëma e aty. Hajde, ulem. Edhe me të gjithi, kemi si edhe të urat, apo jo? Si jeni e? Ka e lutë qikë për i mund vështirë, o? Pa që për që të se... Sot që me mjenë se kemi fillu punën me vidën me... një grupë... ekspertë është huaj për rindërtimin, për pa disa module të reja ndërtimesh, edhe do vinë pasaj të bashki kanarë, kanë shumë bashki. Shumë, ja. Sepse po shofim to të kërëndu gjitë reja që janë për ndërtime antisismike edhe moderne që ka disa teknologi fantastike dhe ishim sot të tjepo diskutone që janë me një mundësi për ndërtuar më shpejt edhe në mënyrë më ekologike, kështu që ta ne u në pak, po besoj që do të bëjmë një punë shumë të mirë, jemi do të punu qdo ditë me këtë punë, kjo tërmeti ka marru për pjesën më të madhe të njerëzve ka fillu jeta normale, ka fillu prap vullave dhe kazanit, po për mua fillon tërmet, maron tërmet dita. Në kuptimin që me këtë punë kjo është prioriteti kryesor, çdo ditë kemi një takim në mëngjes për tërmetin, një takim darje për tërmetin, pasë gjatë ditës janë gjitha ta që janë të angazhuar që punojnë. Marë sot i shnet që ti bëni këto punë. Edhe ideja të gjithë t'i kthejmë në shtëpi më të mira se ato që kishin, siç siç e patëm. Plus që kemi edhe këto në zonat e mëdha që do ndërtojmë në Tiranë, edhe në Durrës, edhe në Laç, edhe kudo. Shkollat, spitalet, kështu që kemi goxha punë, po do të dalim. Lumshin ka. Do të dalim. Si do moment? Shumë faleminderit. Ka qenë shumë të gëzuar. Edhe patin teme patin gjithë të shi, që bërë shpia bukë atë ime. Ka qënë goditje shumë e madhe, është i dëmë shumë i madhe, po i kemi marë masa dhe besoj i dhe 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 dh
shkojnë Gjermani, do të shkojnë në Bruxelles prapë për para, sot vjen ai presidenti i këshillit, do flasë për të punë, kështu që po bëjmë çmos, po bëjmë çmos që të kemi sa më shumë shpejtësi në këtë punë. Po duhet pak duhet ngu, karamele zana. Po karamele zana, ka ndalë prapë? Po, ka ndalë, e ka bletë kush brendin. E ka marrë dikush brandin, të me ka një patentu. Po dhe... kemi deturata për këtëmë. Në kanë dhëjë notë në sira dhe kur isha... kur isha... për karamel. Në lice... bëra një vjesh për karamel e zana. Për ishte vjesh këshu... me pullë. Vjesh e... degeneru me protohën. A një t'i gjerë tu të dy kohë që... Ajde, luar. Merë në gotë dhe njërë qërë sëri. Shpitit. Merë, bërë një dhe një gëzuar me të gjithë. Ajde, gëzuar. Gëzuar. Edhe të keni jetë, shëndet, me kalamajt, me nusë, nusë e të ketë mirë, apë? Shumë. Shumë të mirë. Shumë të mirë, apë. Por po gjyshe 8 herë. 8 herë gjyshe në një për libër e mesë. Po mi ma të punë kanë, atë punë e kanë bërë për vetë vetë, po ti në rejtë e në nusën. Në mundë në respektoj. Zuar. E di këzuar, jume këzuar. Falemderi. Zuar, të rojnë një për mesë e një qëkë. Ardit, bravo të shumë. Falemderi. Edhe ne që dojmë të falemderojmë ndurën e kompania, sepse për ne ishte një detyrë morale, sepse ne mundohemi shumë me detajet tona të kryojmë shtëpi të pufitura, dhe neve këtu kemi përdoru sisteme europiane që e përket hidrozolimit me Alvitra, Ardex, sistemin beton arme me pashal, protektor për këndore të termoizolimit, lebo, dyrët e brëndshme, e kemi shumë të knaqë që kjo shpi ka dalë shumë mirë, shpesoj edhe ju të akzoni këtë shpi sa më shumë. Dhe neve dhe si kompani kemi marrë shumë vendime për sisteme antisesmike që e kemi futur në program. Sepse kjo nuk duhet ndodhi më si që ka ndodhi kësaj trade. Kryetari ju dini, kompani serioze tashmë punojnë me Eurocodin dhe pa u bërë ligjë lokal. Sepse kanë vetë interesin e një punë cilësore, që edhe tu është punu me shumë cilësi. Fatjetër. Jemi shumë njohës. Shumë faleminderit ju. Jemi shumë të maqë, për punë që dhe ndodhë. Goca madhe, do në thosh... Prej kësaj pune, ty që këtë gjithë, që do bësh pas kësaj pune? Arkitekt. Arkitekt. Do bëtë arkitekt dhe si këto goca? Po, po. Shumë e mjë është tje, no? Prestimin do bëtë që do bëtë? Ngrot. Ngrot është, ngrot. Që do bëtë? Shumë ngrot. Futbolist. Aja do bëtë policë? Prestimin do bëtë futbolist. Po ne... Ore, futbolist, dakord, po shkollën dhe zanotin dhe futbolit me herët. Vogër shenë, rejo. Kemi dhe durata për kalamajt që sot dhe gjithit, po? Kjo është për gocën e madhe. Për Jasemin që do bëhet arkitekt. Hape. Hape. Alea. Alea këtu, po. Alea është kjo. Verona. Këtë e Javier. Javier këtu, më nështë. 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 Ah, che bello. Ah. Perché? Sì, sì. Ho fatto bene. Sì, sì, sì. Ho fatto bene. Sto venendo a bocca capuccio. Sto parlando. Oh, per che scoga metrica, ma questo qui è un shot, che è vecchio di gol. Ah. Questo scan scoga in super grande. E tanto da roba.
Ma e mirë. Në gjohë mu. Në gjohë shumë. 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 Të regojnë që këtë që jetë shumë. Tu janë tre bora, këta janë dy peqë. Edhe janë dy... Kështu që nusët kanë një apsirë gatimi, një apsirë ndë një përtok. Kjo ka qënë pjesa që rrahë komplet që në datë e njësë një, do futemi të rrështë. Steven, shko të rëgoj që këtë që jetit edhe dhomën e krema i vendim rrako. Hajde tu. Hajde në të rëgoj që këtë dhomën të atë, më pujë hija të krevatim, se pas këtë bukën e njërat. Sa bukur. Ka qënë gjithë pjesa që ka qënë kompletet dëmëtuar dhe ishe kompletet pa banushme, që shërë zotit që nuk e ndodhi familjarëve një shërë tu. Në të njështë qarë damari topës kretar, munë mes të dyshe mes. Mirë, a? Në të shumë. Perfekt. Perfekt, perfekt, perfekt. Kishim rrëtë bërë me një fotografi, da kemi kujtim të një shkallë. Shumë mirë, a? Edhe kjo balkoni bukur. E ka kishte për para shpia balkonit? Po, e kishte. Këtu jemi të akur, se vëndë kjo pjesë kishte mbetë kur erdhe ditën basë. Edhe pas taj... Do bëj një fotografi? Po, tjetër. Më thara që nusër i kam shumë mirë, dhe më kanë bërë shumë herë gjyshe. I thash gjyshe, i kanë bërë... Po punë është të të mbaj në plëndorë. Mome, hajde një këtu me kredo. Jo, hajde zbresim tu që të vindë arkitektët mbrapa, që ta kënë data kujtip. A, është të Bravo. Hajde. Bravo. Hajde gjithë grupi arkitektë. Kemi gjithë arkitektë. Jemi të gjithë, jemi të gjithë. Bravo. Super. Ma veni mua aty si udhër që mos i marrin këtu. Dhe më mirë pashim të gjithë që ai tiket do ndërrit një çik me ju. Po lart. Ka lart është një papartino. Në pashim, kim? A bërë e shu? Aj, aj, aj. Në pashim. Kërëtër, më përrit e 5 minuta me familje, e pas të shqipim. Falem dhe ju. Si duke.